më diku dy muaj ditë kam udhtimin deri të arrij deri në cakun e fundit. Në kufi me Sirin, unë do të marr një aeroplan që do të kaloj deri në Amman të Jordanisë. E kam pati atë se kufit ishin mbyllur, edhe nuk mund të shkoj për shkak e dim, për shkak problemeve luftave që bën. Hera e parë. Është hera e parë, edhe për ata deshta ta shijoj në këtë mënyrë, duke shiju çdo send para veti që kam ta shoh. Më thonë të drejtën, nuk është e lehtë, ka sfida për çdo ditë, sfida të rënda dhe duhet i tejkaloj mirë, po unë jam përgatitur psiqikisht, fizikisht, edhe e di se çka më pret, nuk është lehtë, mirë, po do i kaloj. Në këto momente dëshira e madhe për ta bëkë, dëshira e madhe mbi të gjitha, dëshira e madhe, edhe do t'i kaloj gjitha sfidat. E gëzove për krajin e familjes, momentin që ju tregove që gjithë këtë rrugëtim kaq gjatë do ta bësh me biçikletë? Fillimi ishte pak sikur se nuk dojshin, pse mundohesh, shko sikur krejt që shkoj me aeroplan, a di çka thash, unë e mirem gjatë kohë me sport, e din, unë jam edhe bjeshkatar, alpinist, kemi edhe një shoqatë në Shkup, shoqata bjeshkatar ekologjike Shkupi, kemi kalu shumë mirë, hecim gjitha male, gjitha vendet me sport, miremi edhe ashtu me ciklizëm, edhe vendosa ta bëj këtë udhtim me biçikletë. Pastaj e ponë se unë jam këmgullës në këtë drejtim edhe fillon, pastaj u pajtun me mua. Po mirë, po përna dhimë është se është randa, është zorë, kime hekë shumë. Për shemë të diku, dy muaj ditë e kam udhtimin deri të arrij deri në cakun e fundit. Dy muaj ditë dhe kanë kaluar vetëm pak ditë prej këti dy muajore. Po, vetëm tre ditë kanë kalu, sot është e treta ditë që kaloj, a kam dy muaj ditë gjithsej. Mirë, dukesh entuziast, fillimi kështu vë duket. Urojmë shumë që t'ja dalë shumë banë. Por, do t'a bësh gjithë rrugëtimin me bicikletë? Pra, do t'ket ndalesa dhe tjera? Temi, do t'i ndryshosh mjetët e transportit, kalësh në diçka tjetër? Shife, kam një, jam i domosdoshëm t'a bëj, domosdoshëm, unë do t'kaloj prej, në me thonë, fillimi është prej Shkupi, Macedoni, këtë gjithë Bulgarinë, i në Turqi, ka pjese që në Kalas, deri në Bursa, atje në fund të Turqisë, Adana, Gaziantep, edhe në kufi me Sirin, unë do të marrë një aeroplan që do të kaloj deri në Amman të Jordanisë. E kam pati atër se kufit ishin mbyllur, edhe nuk mund të shkoj, për shkak problemeve luftave që ban, kufit e të mbyllura, edhe prej Amanit, unë do vazhdoj andej për të kaloj Amanin, po gjatë asajna për që e mund dhe bëj vizita që ka në Aman diçka ma interesante, do të vizitoj detin e vdekur për që e mund, kam dëshirë të madhe. Pastaj do t'i në Saudi, kam zgjedhe rrutën gjithë për rrët detit të shkoj, kanalit Suezit, detit Kuq edhe deri në Mekë, ashtu gjithë për rrët detit. Është kjo hera e parë e juaja që realisht i bini për çarkë këtyre vendeve, apo keni qenë në këto vende dhe më herët dhe tashmë njëni terenet atje? Jo, unë me biciklet kam bëhë diherë ma para kam shku deri në Turqi në Çanakkale, për hirë të dëshmorëve të 25.000 shqiptarë kanë ra dëshmorë në Çanakkale, edhe diherë kemi shku me grupë, kam organizu një grupë, kemi shku në Çanakkale, edhe kam bo këtu në Balkan, Shqipërie, Kosove, këtu vendet tona. Kështu ullët larkë është e para svit që e marë diku aforsisht, diku 4.000 km, ma pak ma shumë, diku 4.000 km. E kam herën e parë që e bëj. Zotri Hirda, në këto momente, dheri sa ne i po flasim, vetë se u shënua koha e iftarit, a gjërim të pranuar, ke uj atë ofër vetës? Që ta fillosh të themi kështu, a gjërim të pranuar. Po, faleminderit, po ashtë... Lirisht mund t'aha për zhiftarin, se kur t'keshim në studi të t'mi pristim. Ska problem, për pak, ja, se dërojmë edhe, ska problem, nuk ka problem, dhe marojmë, pas taj mund të vazhdojmë. Êshtë hera e por e juaja që do të shkoni në haqë, apo keni qenë edhe herë të tjera? Hera e parë është hera e parë, edhe për ata deshta ta shijoj në këtë mënyrë, duke shiju çdo send para veti që kam ta shoh.